Ta faqezi ka në urrejtje patologjike ndaj teje, ndaj meje, ndaj gjithë neve. Edhe to ka mu bo bashkë me qilë. Këta kur nuk na folin që a kena vro nonën Jugoslavi e motrën Sërbi. Kur? Këta dhe andra të shojnë sërbisht krytorë. E ti do mu boja ranë me ta? Ti do mi thonë, hajtë se për hirë të kalume, s'ka qenë, ne do vazhdojmë. Me kanë do vazhdojsh? Me ata që na i kanë lomë nonat tona të i vajtu për neve e na kanë përzonë në egzil ka 20 vjetë deri na këty në luft, me ata që na kanë shpionu 24 orë, me ata që na i kanë dhunu në përdhomat e hetuesis gratë tona, motrat tona, me ata na do bojmë koalicion e do paraqitim e civilizum jo krytarë. Prandaj të lutem edhe njëherë, kur ju thu ka herë kam ju një shek, më zgudzov shtimi një, thërëmi dit kalzom, une një qëto dalë në foltore.